Mirë, do të qëndrojmë të vazhdojmë të flasim për Kuksin, i cili e ka nisur vitin e ri 2023 me një barazim pa gola në Ballsh kundër skuadrës së Bylisit. Trajneri Allaçi ka arritur ta rikthejë skuadrën tek rezultatet pozitive, duke parë edhe atë se çfarë ka bërë në fund të vitit të shkuar. Për të folur më tepër për atë se çfarë dha sot Kuksi, do të zhvillojmë një intervistë me mbrojtësin Edison Dreca. Edison, përshëndetje. E shoj që je duke u kthyer me autobuz nga Ballshi. Jeni të kënaqur me performancën e ekipit, me pikën që morët? Tham të drejtën, na priste një ndeshje vështirë. Besoj se mënyra e interpretimit të ndeshjes u interpretua mirë, se ishte një ndeshje vështirë, sepse Ballshi normal dihet se ka një grup fetar shumë mirë. Besoj që me atë që kam fushë si në si Ballshi, besoj që barazimi ishte rezultati më i drejtë. Je lojtari më i vjetër, do të thënë më me shumë eksperiencë, ta themi ndryshe, tek skuadra e Kuksit. Çfarë ka sjellë trajneri Allaçi me stafin e tij, me Shametin? Duket sikur në mbrojtje jeni përmirësuar ndjeshëm, por gjithashtu në të gjitha repartet ka më tepër kimi. Si e ke parë këtë periudhë me Allaçin? Është vërtet, domethënë profesori ka punuar shumë në aspektin mbrojtjes, domethënë kërkon shumë detyra të rrepta mbrojtëse. Edhe unë si jam një lojtar për shembull që më pëlqen shumë dal përpara, shumë herë më tërheq veshin që mos dal gjatë gjithë kohës përpara. Besoj që është një situatë domethënë e vështirë dhe besoj se kështu mund t'ja dalim, domethënë që mos kërkojmë gola dhe mos humbim veshin. Edison, ku e ke kënaqësi më të madhe, kur shënon, asiston në sulm apo kur bën ndonjë ndryrje vendimtare në mbrojtje? Të dyja janë kanë kënaqësi. Të dyja janë punëse, domethënë, dhe kur mbron është sikur shënon. Nuk e kam problem, domethënë, këtë pjesë. U ndiem mirë, domethënë, dhe rëndësi ka që vetëm ekipi të marrë pikë, të marrë rezultate pozitive. Edhe golat e mi të vinë, të vinë me kohën. Tani jemi në situatë të më thonë vështirë dhe presoj dhe besoj të më thonë që duke qëndruar shumë, duke marë pikë, grumbullohen pikët dhe më edhe besoj që të darim nga ke situatë vështirë shumë shpejtë. Te Kuksi ka pasur disa lëvizje në merkatun janarit, largime, por edhe ofrime. Është investuar shumë në këtë periudh, duke parë atës se qëfar pozicioni ka Kuksi në klasifikim, me grupin që keni në dispozicion, ku mendonë se do të pozicionojeni në fund kampionatit? Sa të vështirë e shikon t'i largojeni fundit, por gjithashtu për të ngjitur dhe ndoshta për të parë edhe atje ku janë ambicjet e presidencës? Mund të ma drejtësh dhe një e pyetje, sepse u shkup dhe nuk e dëgjova. Po, okej. Pra po të thoja, Edison, që ku e shikon Kuksin në këtë sezon, në çfarë pozicionin klasifikim? Duke parë se fillimi ka qenë shumë i vështirë për ju, ndryshimet e trajnerëve, në fillim Gega, Dobi dhe tani vjen Allaçi. Unë mendoj që Kuksi ka vetëm ndeshjen e rrallës. Ne duhet të marrim maksimumin ndeshjen e rrallës dhe pastaj t'ia lëmë kohës, domethënë. Domethënë se ku të pozicionohemi. Mendoj që çdo ndeshje duhet marrë si një finale për ne. Kuksi ka element cilësor, janë element lojtar, futbollist, pikadur, kanë luajtur në superiore, kanë eksperiencë, vinë dhe nga jashtë, gjithashtu edhe Basha i cili ka qenë edhe sezonin e fundit, po çfarë nuk ka funksionuar, si e ke parë si një lojtar me eksperiencë e një mirë kampionatin, por edhe Kuksin? Është vërtet, ne jemi 5-6 vjetar, do të thonë se kemi qenë nga kontingjenti i vjetër, kontingjent do të thonë nga ekipi i vjetshëm. Dhe të gjithë do të thonë janë lojtarë që besoj dhe mendoj që bëjnë diferencën në Superligën shqiptare. Por ndoshta edhe afrimet e shumta që u bën në ver, do të thonë, mos ta nuk u përshtaten me ekipin aq mirë. Por besoj që tani do konsolidohet grupi dhe të marrim ndeshjet një nga një, shpresoj të marrim mbledhjen sa më shumë pikë. Rëndësi ka që ne jemi akoma në kohë dhe kemi mundësi që të rikuperojmë atë pikë që kemi lënë. Absolutisht, është vetëm java e 16 e kampionatit, ka dhe shumë ndeshje, por në aspektin individual, çfarë objektivi keni vendosur vetes gjithmonë kur mbyllet një vit dhe fillon tjetri? Bëjmë disa analiza dhe vendosim disa piketa. Yeah.
nuk Po? Po, ka, po, ka ovacione aty nga shokët e ekipit. Na e zbulon, na e zbulon pamje, se di që jenë autobuse, këta janë surpriza tani, po këtheni nga Balçi, po bukur është edhe këto momente. Mund ma drejtojnë të një e pyrën, se nuk të dëgjova. Po thoja, kush po të ngacmon aty tek autobusi, se di që po këtheni për në kryeqytet. Gjithë cune, po është gjelbrimi, është dragoshi, domi, janë cune. Gjelbrimi pëlqen të bëjnë edhe batuta, ku është tani? Në vizi, dhe të merdi për momentin. Sa të bonte situatën i qikë kaos dhe iku. Jeni bërë i grupi interesant aty, duket që po rivini edhe me batuta, edhe me lojë, edhe me performancë. Duket sikur Allaçi ka sjellë edhe atë frymën e grupit. Në drejtën grupi jemi grup shumë i mirë, dhe më thonë, kemi harmoni me sjeni tjetër, dhe kjo në mbanë, dhe më thonë, ta bënë më të fort, dhe më thonë, sepse grupi është një grup shumë i mirë, dhe më thonë, një fëmi që vjetë që kemi lujtë bashkë, dhe tani shkëm shumë mirë me njëri tjetërin, besoj që edhe ndeshët me personin, dhe më thonë, ka fut një harmoni shumë mirë, dhe besoj që nga, dhe më thonë, ndeshe pas neshe, dhe marim maksimumit, dhe të ngrijemi. Mirë, Edison, ishte e kënaqësi të kemi në Sport Magazin. Faleminderit shumë për gjithë mirat. Uroj suksese në vazhdim me Kuksin.